Majsi, faleminderit për ftesën. Ajo që më ka bërë përshtypje dhe dua ta filloj direkt me të është që 16 vjeç ke filluar ti të marrësh pjesë në aktivitete partijake. Ah. Ku qëndronte gabimi në atë kohë? Se më thanë nuk kishe për çfarë për të marrë? Jo. Atëherë unë kam gjykuar gabim, për mua ishte një periudhë shumë e bukur. Është ti e një njeri, gjimnazist, kërkon diçka të angazhohesh, diçka që ka të bëjë me të ardhmen, që ti të ndryshosh me ato idealet e tua, me ato mendimet, do bëjmë Shqipërinë. Dhe ishte gjë e mirë atëherë dhe gjykoj gjë të mirë dhe sot. Un kam ngelur prap disi shumë idealiste që mendoj prap që duhet bërë diçka e mirë. Po fal, po të punosh këta time dhe të mbetesh idealiste është një çik. Dëgjoj Brisin, un këtë gjëra i kam thënë atëherë, dëgjoj, në politika në Shqipëri ka vërtetuar që nuk ka koherencë. Un shpresoj të mbetem dhe mendoj që do mbetem njëri shumë koherent në atë që them. Kam qenë idealiste atëherë, kam thënë në intervista, është përkthyer nga media në humor se ti je idealist në Shqipëri sot është ti je budalla. Më thon, të mos vjedhësh je budalla. Ti je idealist je budalla. Do të thon, ato që janë vlera dhe virtyte. Okej. Tek ne përkthehen. Që të mos deklarojmë atë që është e qartë, po të shkojmë direkt në një gjë që mua më bën përshtypje. Shiko, do të të përcaktoj një situatë dhe pastaj dua pse-n. Do me thënë, ti ke punuar për Tiranën, pastaj Partia Socialiste në gjirin e të cilës ke milituar fort erdhi në pushtet, Kryeministri Rama e ka deklaruar hapur që ka qeni entuziasmuar jashtë zakonin shumë me performancën tënde, është e vërtet që a i të ka konsideruar, të ka thënë, kur të përmënd të thoshte që ajo vajza është dhurat nga Zoti, pyes, a është e vërtet? Jo, nuk e thoshte fix kështu, por thoshte fat për vendin dhe shining star. Përmonte, jo vetëm në Shqipëri, po ku do të shë... E ndjeje vetë në atë kohë një rising star, një yllë në rritje? Jo, unë këto shprejt nuk i kam fort qef, këto elogjët, unë jam njëri që preferoj më shumë kritikën, se sa elogjit, preferoj të flasi puna, nuk kam dashu kur të jem njëri mediatik, në asë i vënd të botës nuk e njëf njëri drejtorin e përgjithshëm të atimeve, unë do t'isha aty për të bërë punën, e kam thënë dhe them, çdo punonjës i administratës shtetërore duke filluar që nga kryeministri paguhet për të bërë atë punë. Dhe nuk ka nevojë të dalim, të flasim, të mburremi. Puna flet vetë, aty është. Njerëzit aty janë, buxheti i shtëpisë aty është. Okej. Okay.